Alo. Ka 200.000 lek, sa qira e pague? Sa që i pague 10 vjet, 15 vjet ke shtëpi që tash me jetue, me e marr veten. Në gjë mos të kam me të më afaj, rob të Ala, karale, se kjere ti o mërë më gojë she ikët, pa ikë me gjithat pjedhë rëpë shë bo, Ti ka merr ngojë rrot ka njerëz në për lajm. Je, gara, po kara, se ke po, ka, se ti s'di historit mërë ka, se ti e rrot kare. Po pse s'më le me fol, valla? Okej, pse s'më le? Po, okej, pse a nuk e ke po? A nuk e ke po? Ishte sheiku në live, më vdek familja, i vdek familja rreth, kisha 3000 vet në live unë i mijaj. Sheiku ishte ulë shot, në karriget, unë në live, kalo doja tit në bokse, pa bluze. Na bë me dorë neve, ja bë sheikut. A e shit byll me dajnë e vet, o rrëtë. Okej, një minut. E kategori barikarisë është shumë. E shit byll me dajnë e vet, o kar. Një minut, a se a, a nuk e fu, a nuk e a nuk e fut veten në kategori me sheikun? No në motër, jo me sheikun, po me një 70%, 80% që është identitet. Okej, pse merresh me ta pra? Po jo e merr di natë, jo bi, se më tha mu nuk hy me ty, se ja boni tha kisha të gresën, vetëm për qëta i thash, op, kam e të shaj, thash po syne pra në live. Po mirë, po, po pse pse jete me Viktor Dodën live nuk është, Greca më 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 puno. Po kam hy mër bish, unë për hallet shqiptare, se shqiptarët ma kanë marrë famën. Për ke Unë ja shi rëb, në pjetë letë më shaj 24 orë. Po e që puna me një mu familje shqiptare, sa është nevojë unë futem nënë e mbotër me këtë tiktokera që jem shajnë. Më të mbyllit ti, kur të mbyllet halli atij shqiptari, atëherë i thonë ju qifsha rob në pjellë me ju që hyna na për live. Po ç'a Se kam pas qenë shoh. Ç'a halli e kon ka? Po ma thoj mu për Viktorin, o bish Viktori okay, amerikan, o plak. Pse nuk i the Elit se hine me Gracën, po më thu mua. Po Lena mor bish se e futi Gresën mu sqaru. Po pra, ai na shok, o bish, ai na shok. Po shok, po Eli, Eli u fut me Gresën. Tash unë hina për respektantin i thash mos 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 u shaj me parë. O shok, o banda, o banda, gjej shokun tat. Eli u fut, se ka tre ditë na ka qa karin e Gresë, atë hy sa herë ku hapim ne për GoFundin. A i të kuptu edhe e mori Eli i tha qalli ki o shoku se ma bo tre ditë rresht, mos e ka fut në i sam, mos e ka fut në i tjetër, në i tjetër, se ky ka kundërshtar Eli. Mja prish GoFundin, për Eli si a kari e mbylli me 30.000 euro, 20 e ca të i fuze vetë. Sa na u mbledhëm ja po shpinë që ti bëll shqimi të vogël, por sa ka shpinë shumë keq. 10.000 euro na i futi shqiptari i Maqedonisë, një zeka, 20 i bën shqiptarët e tjerë, sa kishin mundësi 1 milion, 100 tjetri, 200 tjetri, e u bën lekët. Kjo ishte këtë muhabet, ku më hakaj mu me hy me, me Viktor më bish, a kupton ti se unë, unë i kam këtë në dorë, unë i maj majet kartë, plak, unë du, ja bëj një orë, pap më hym live direkt. Më mirë më bish. Se ato kanë nevojë me me mu, unë talli kari. E ke gabim, bro. Rob të ke po, gabim. Po në motër mër bandit djali, bënu ti. Gresa, Sheiku, Kozaku, kush të dojë ka i futi gjithë në live, unë tek pull kam me pas audiencën on top. A e vi me bashkë me çfarë dojë ka. Ku jo ka i hakar për audiencën vëlla këtu? Po jo pra, se ju Ti ke mendën te audienca, shok, mu nuk kam hakar për audiencë. Po pra, po ço Që po më hakaj mu me hy për shembull me Gresën, me Sheikun, kur unë ju jap audiencë aty e me Kozakun e me tjetrin me tjetrin. A, mund të kem një nevojë pa, me më dhënë audiencë ata mua se me bë lojë për gifte. Unë jam shajt me ta, unë sy ma me ta o bish. I ke shajt, jo je shajt, i kam shajt. Po i shaj se jam uqi rëb. I ke shajt, i ka shajt me rëb. Po jam uqi rëb. Për, a kupton për gifte, e shesin motrën, ja tregojnë pidhin, 100.000 veta me kanë live, ja shesin pidhin e motrës, e pidhin në rëbë. Po pse me i shajt me motra me rëbë, më djalë? Po mi i shajt se janë rëbë shima, se po si shajt dhe nuk thojnë faleminderit. Nuk ta thojnë publikisht, ta thojnë... Po kanë me të shajt dhe ata ty, mërda, kanë me të shajt dhe ata ty. Por mbyllin live-in, po të shajnë për burë se dalin për Durrës, për Tiron, kanë një kap mër plak një rëm shpulla, o bish. Se qaq sedër kanë ato qaq ftyrë. Unë nuk rrim mor plak, unë jam ke, ke rruga ku rrim femna që tu, sa shteti s'kalon hiç se rrugë kajnë hiç, vinë ta fusin me thika që tu, unë tek pull, që kam ke. Si pjell nane, që kam gjysë orë është O ata me dalë për Tiranë, që shtu i rrejnë shpulla. Jo mes Brukselit, se Brukseli është numër një vend në Europë, se qinë rëp të ekzekutojnë. Kanë ekzekutu boleshula, sa kanë pas bolet e unë po shaj komplet. Pa ne po thon mor. Okej, tani ti ti e shajte me motra ata. Po me kon kam sha mua dikush te fa te live i Grecës unë e marr. Jo, motra s'ka pjell motra si i thon më të grecës i shiva rap ti i thon pusho. Po herës tjetër thon se po të shije rap mbjell. Po ti e le të shaj do bishë mos nxjerr foto, ai po shate. Unë kisha ti të radhë kush e mos a a a a ke në videon tamam, ai kom thon mos e shaj më kur të jem unë aty. Ka thonë falë edhe këtë drejt. Për sa pe e shati tash? Për sa po më mund pozitë vështirë me ta tani? Për sa me e gucë unë, unë asnjënë për ty? Alo? Ja. O bish, ndrysho, o bish, ndrysho mos i shaj më njerëzit o bish. Ta ke me ta, e ke me ta, mos u marr më me ta. Po, ta ku ne mua. No, no. A? Alice, bonjour. Ah, okay. Bruxelles, Ta ke l'origjinë tua? Rwanda. Ruanda. Ah, okay. Se bja shumë te. Qu'est-ce qu'il y a? T'as besoin quoi? Quelque chose? Tranquille, Si sa gomori, si si vjen? Bjeri Sharif, s'më i bje, futja shpulla, e e Mirë e aty, kjo të folta më Ah. bjerë aty. Hajde merrem gojti. Ha, futja shpulla, Po qa mirë e i fort, a duhet të jap me unë. Se mirë Futja. unë plak. Unë kam Futja, nejt bëni në si burg kjo o shoku me këto. shaje. Unë kam nejt në burg me këto, i kam dhënë Shaje. lek që i Kliev, jo. Edhe shumë si puna Kliev, jo, su kam dhënë ka 5000 euro, ka 10000 euro në burg, ku kam qenë Valdore, vdek familja rrasë që ty në më kanë thënë o shoku, më kanë shkujt, më kanë dhënë 5000 euro me të ra ty, po unë të kam vlla ty. Ta janë besë, që të janë më të besë se sa si ti, o plak. Ti të shet për 5000 euro me konë puna. Era besë djalë. E, me vari kars. Erë varikarist, erë legend. Ti bega mon ati, tërga ke mon forcë me ata gjasma. Unë ja fos më thik o kar. Dy minuta punë kam. Legend djalë. E, apo i bje me më voti mu mëse, do rëp te motat ma parë i bi shqiptarët saktit. Ma parë o shqiptarët, se janë më të besës. Janë më të besës, i kanë thonë që i kliev, jo, me shok të vetë 5.000 euro jepshin burg me mra mu. E ka, kur e nxirr shanjoni në live, unë qështu, se hytëm, a im TikTokun e vetëm TikTokun tem, më tha, o vlla, shishem kanë shkruajt, më japin 5.000 euro me tro ty, po ty të kam vlla, tha, jo për 5.000, por as për 50.000, s'dvi. E, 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 legeni. Ka të pa lidhje. E, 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 bige mund këti, pse mira këti tun? A kupton, qa të bë, kjo tha shqiptar, tha tak boni flamurin, më dha dorë. Rrot kari, legeni. E mba mojnë trik banditi, o banditi, je 25 vjeç, o ka kam po 12 vjetë sa burgun, o ka. Nuk më prek do të më sjetër ti si mu, për që për sjetër, e shef ti si qa mune me bon, qa mu është me bon ti. Je me thonë kam, kam dy, kam dy këshu firma, hedhi dy firma, hedhi dy firma, jam shumë keq këtu në Angli. Leni pra, mos u bë si pjellone kot. Merri parasysh se edhe unë jam kërkim në Shqipëri. E kam edhe qeshe, qeshe, qeshe tjera, se s'du mi tregu këto unë. To më nami ta piti si? E që na, se tha kam dalë nga burgu, thosha ke qenë në burg, po, tha sa kam dalë, tha kam bë 14 muaj. Okej, thash po t'jepi 10 euro. Faleminderit, tha kush o për dheshe kisha karin. Ishin 20. Më hangër bylla karamele. Të shta zot. Sa kam fuqë.